Bia Alibia ishtë drejtuazit të policisë së shtetit Burgaj e Kuliqi dhe ishë ministri të brëndshëm Lulzim Basha, se mos ekzekutimi urdrave të ndalimit për 6 efektiv të gardës Republikës në 22 janar, ishte kryer për prani të lapsuse dhe vegabimeve ortografike. Në atë periudhë, dy institucionet investiguese hynë në një përplasje të hapur me styre pasi ishtë drejtuesi prokurisë Sokol Malaj, kërkoi ndalimin e Andrea Prendit, Aleksandar Dedës, Fatos Bushatit, Alfreda Hlimecaj, Altin Kolçinaku dhe Dashamir Shehi, të cilët ishin të dyshuar për akuzën e vrasjes në protestën e 21 janarit. Po sot pas 4 viteve zbardhet korrespondenca që ish drejtori Hysni Burgaj dhe zëvendësi i tij Agron Kuliçaj kanë pasur me ish kryeprokurorin Sokol Manaj. Në shkresën që ky fundit i dërgon Hysni Burgaj dhe Lulzim Bashës, evidentohet se krerët e policisë kanë hezituar të kryejnë urdhër ndalimin me një urdhër politik nga lart, duke justifikuar në prokurori se nga gabimet dhe lapsuset nuk arrinin që të vërtetonin identitetin e personit që ishte arrestuar. Në shkrizën që këj fundit i dërgon Hysni Burgaj dhe Lulzim Bashës, evidentohet se krerët e policisë kanë hezituar të kryejnë urdhër ndalimin me një urdhër politik nga lart, duke justifikuar në prokurori se nga gabimet dhe lapsuset nuk arrinin që të vërtetonin identitetin e personit që ishte urdhëruar ndalimi. Në lidhje me sa kërkoni, konstatoj me keqardhje se policia shtetit nuk ka realizuar funksionet e saj procedurale të përcaktuara në mënyrë rigoroze në kodin e procedurës penale. Në asnjë gërm të kësaj dispozite nuk i jepet e drejt policisë që të analizoj urdhrin e prokurorit, por përkundrazi ka detyrimin ligjor që ta zbatoj këtë urdhër me njëherë. Kodi i procedurës penale ka përcaktuar në nenin 257 të tij, edhe rastin se si disponohet në rast se gjatë ndalimit është ngatruar personi. Por edhe në këtë rast procedohet mbasi është ekzekutuar urdhri i prokurorit. Hezitimi juaj në lidhje me vërtetësinë e identitetit të personit që është urdhëruar me ndalimin nuk ka mbështetje ligjore. Nuk ka asnjë bazë reale dyshimi për identitetin e personit që është urdhëruar me ndalimin, mbasi identiteti i personit dhe detyra e tij janë të përcaktuara saktësisht në shkresën përcjellëse në krye të urdhrit. Vetëm lapsusi në pjesën argumentuese të rrezikut të ikjes nuk është shkak ligjor për të krijuar dyshime në lidhje me identitetin e personit që të ndalohet, sikurse vjetëre e fare qartë në urdhrin për ndalimin e shtetasit Andrea Prendi nuk evidentohet problem i lapsusit. Dhe në tërësinë e tij ky urdhër është tërësisht i rregullt. Emri i tij përmendet fundekryje në urdhrin e ndalimit dhe në shkresën përcjellëse. Ju konfirmojmë edhe një herë se nga ana procedurale urdhrat janë tërësisht të rregullt. Lapsusi i evidentuar nuk ka asnjë ndikim në vërtetësinë e identitetit të personit për të cilin është nxjerr urdhri, dhe se identitetet e sakta dhe detyrat konkrete të secilit person janë të përcaktuara në pjesën urdhëruese të urdhrit. Në këto rrethana, merrni masa për të realizuar detyrën tuaj procedurale penale dhe të zbatoni urdhrat e prokurorit për ndalimin e shtetasve, identiteti dhe detyrat e cilve përcaktohen saktësisht në pjesën urdhëruese të urdhrave për ndalimin e tyre. Për këtë incident në atë periudhë reagoi me shumë forcë edhe Edi Rama, në atë periudhë kreu i opozitës, ndërkohë paralajmëroi se persona që refuzuan arrestimet e gardisteve do mbanin përgjegjësi ligjore. Ardha në pushtet e socialistëve çoi në prokurori për akuzën e shpërdorimit të detyrës Hysni Burgaj dhe Agron Kuliçaj, dosje kjo për të cilën ende nuk është marrë një vendim konkret nga ana e prokurorisë, nëse këta dy zyrtar kanë shkelur ligjin ose jo.